Vrasja e 20-vjeçarit në Gjermani, autori dyshohet se është nga Vlora. 5 ditë më parë ka mbetur i vrarë në një sul me armë në Gjermani, Kejdi Pasha, i cili është përcjellur në banesën e fundit. Ceremonia mortore u mbajt në vendlindjen e tij në Burrel ditën e hënë në 18 gusht. Familjar, të afërm dhe miq përcollën të riun shqiptar për në banesën e fundit. Kejdi ishte djalë i vogël i punonjësit të policisë rrugore në Burrel, Arben Pasha. 20-vjeçari humbi jetën pas disa të shtënave me armë zjarri në Gjermani mbrëmjen e 13 gushtit. Nga burimet hetimore është mësuar se Kejdi Pasha ka qenë së bashku me disa persona të tjerë në një lokal ku nisi konflikti. Sheri më pas u zhvendos në anën tjetër të rrugës. Kejdi dhe një shqiptar tjetër nga Burreli kanë qenë në trotuar kur një makinë ndaloi përpara tyre dhe hapi zjarr. Të dy kanë mbetur të plagosur rënd, por fatkeqësisht 20-vjeçari ka ndruar jetë teksa po i jepej ndihmë e shpejtë. Kurse shqiptari i dytë mësohet se është jashtë rrezikut për jetën dhe ka hezituar që të flasë për autoritetet gjermane.